Tani do bëhesh familjar. Po, bëni, krijoni një familje. Po shumë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Pra të gjitha ju vajza beqare, mund që keni dëshirë të shkoni në fshatin Picar, me shpi dy katëshe, ça doni më? Ndash infermiere, ndash psikologe, tjetër, ça doj vajzë tjetër. Po police? E, police le tjetër. Po shalli mos të arreston, se mërzitet ajo. Jo, jo, do thoja ku gjë këtë polic të fortë. Se ti e mësuar ikën, ikën dhe ikën me vrap, s'të kapin dot. Po na se mos na i bën kështu, të jetë civile dhe... Nuk e do civile, e do me uniformë. Me uniformë, kështu që, do thoja ajo, jo, jo, do, do e marri kësi për mirë ajo fillim, ti po? na ikën edhe do thoj të saj. Pra dhe kur të flini të flë, të flë me uniformë ajo, pa uniformë s'ka. S'flen asaj në punë tjetë, jetë si të ndash police, ndash psikologe, ndash infermiere. Vetëm të jetë nuse, thua e ka rëndësi. Vetëm nuse për shpi tjetë. A, sa keq ka vajtë për nuse, a. Si do ta gjejmë, do ta gjejmë, do ta gjejmë. E ka gjithë të vilë, shumë të bukur e ka. Gjitha, e, gjitha ajo vilë të rri bosh aty. Të rri bosh, ma të qelësët nusja t'i mbaj. Edhe ça bëjnë këto, ikin nëpër këto që janë kati i parë, nuk vinë te vila dy katëshe. Po ikin kështu që marrin në një dhomë, gëzojnë po. Nëpër qerara, kështu që marrin edhe burrat që shkojnë nëpër lokale, po mos ka për lokale. Ti je për shpi vetëm? Po jam për shpi, punëtor jam. Punëtor, bravo, bravo. Ku ti je, shko më, shko më. Ku ta gjen nuse ta mbaj pëllëmbë të dorës. Dëgjoni me vajza, në pëllëmbë të dorës do të mbajnë, a shpia nuk del fare, do ta keni aty. Jo, dhe për shpi, aty për pi kafe, ça do ma. Po, po vetëm mos zihet me maman, apo jo? Jo, jo, nuk zihet me maman, e ka shpinë e saj. A, mamaja rri n'kat parë, ju në kat dytë. E. Po, sikur të ketë përplasje në momentin që ngjitet për katin e dytë, ajo? Po, na si, e di vetë nusja, dhe po e pranoj nusja, le si thoj, po s'e pranoj, shpinë e saj e ka. Ashtu, e? Po, si e ka shpi shumë mirë e ka, vilë që, vilë më të bukur.